Se një, se njofim, po, a i me atë... Një jetë i përpara se me Viktor për shumë, gazën? Ja, do si e këshu figurë, po. Unë, dhe thëmë drejtë, se kam për njohë, të kam njohë. Sa intervista këshu që ka dalë, me këto guzim që ka këtu që fletë? Po, më duket se, ose shofëm këtu, ose vare të mamë se perceptet, po. Ose... Më duket se është i ropë që zbëndëm, bën ato gjonat e veta, është që fletë pak shumë, në kuptimin fletë, e ka qef me ashu, por është pozitiv, më por është... Ka dhe këta, me ndoj unë, është me gjonë perceptim, të mënyrën kur, kur ragon, e ka një qitë portretit, shu si... E ka qitë përpotencën. Në bas. Dhe varë si vjen janë, dhe ne këtu se marrin për keqë, qeshim. Se ja, dim që e ka fjesht... Mos më bërë hiqë për shtivit. A kupton, pas, fare më fare, zero. Mos më bërë që ditë në parë kur hyrë. Varë si merën gjërë të jashtë, Allah. Eshtë... Pikë pytje madhe është. Pa nuk... Nuk e besaj dalje e. Ja, asë më njërë e se imë. Pa, nuk e besaj. Të besoj dalje. Nuk i prajmë i të martë, dhe zvjen shpet. Pa. Pas nesër. Se mërkura pa. Ka pak ma gjatë, e ka një ditë më shumë. Po, ne, pa, ma gjatë është për ne dhe më. Pa, e shtunë është më gjatë, a. Ne martën e shtunë. Si i thonë mërkura, e në të premë të shtunë dita 4. Ja, ku si në dita 3. Hanë, pa, martë mërkurë. Ka dhe gjë për shkakun. Ne këtu, se vullnare të klipin që më dzorën me meritonin. Ha. Ne këtu, nuk du të mungut me dhonë koment direkt mas klipeve, me ndoj unë, se mund jenë klipe pare jave, vlo. Po, sigurisht. E kupton? Dhe ti mendon se e kam thonë dje? Jo, mund t'jenë, po janë pare jave. Por e mund, po, por, po, mund t'jenë po, dhe djeshme, mërë, vlo. E djeti, po... Por që, du direkt mas me shku në sulm direkt, e kupton që atem? E sa ajo që nodhe mëram ishte pikrisht kjo. Jo e kështë thonë... Kishte i avë... Po i kështë të regullu raport, ishte regullu, ishte raflu. Bravo, e kupton logikën të shi? Pa, unë e kapa kur erdha, e kapa tani, si do... Tani, me bom unë ngut, duket sikur ka nodhë dje dhe... Të shi, edhe meritoni dhe unë e dinim pa, këtë histori. Pa. Por ka raste për shemë që ti se din, që unë mund të kemë thonë për shemë... Pa, e kuptoj, e kuptoj. Ta zem, Albi është inaktiv fare, them unë, aty, mund të kemë thonë ditën që ke hyti. E kupton logikën? Edhe du të me kuptu kur e ka thonë këpëte, se e shumë e rëndësishme kjo. Qartë, qartë. Se snifesh me Robin fillim, thu është inaktiv, ose është që i ka mendje madhë. Pa. Masa i kupton të nese, me që sështë e vërdet, pas nese, sështë e vërdet, e kupton? Pa. Ama unë e kam thonë e rëndë që është mendje madhë. Jam dakord, po jo, du të me më kujdes pak. Po se një të gjohë, e një të gjohë, po mos ishim ne, në më tonë, nodhë dhe me mute. Ona të të pisa që... Ishte zonë që këshim bolafe, njeri me... Po vapë? Hajde, hetë, hi që e vere këtu. Po, vapësh. E një të gjo ishte atë në formë. Që u shpreja unë. Po, pra... Pa di për i bindë, meritoni për i bindë të këtu, edhe... E ke parasysh, a ishte që në fillit. Pa i njoftë në fare të. Bravo. Pa di gjo. Pa, tashi, di... Po jo, në herë e morë mendë, për në herë edhe se morë mendë, më bursës... Pa, pa. Edin, është këtu akseleron shpejt si historia. Mund të tresim 2-3 në rëdhëm të rëfimi ti edhe... Që thua ti ku ma në mërë, unë s'ma e menë që kam thonë ati, kuptime se. Pa, por që duhet me ditë kur është tonë, si është tonë. Por që sepse duhet me pas shumë menjen, duhet me pas shumë menjen me qeni përqëndrum. Në gjdo herë që... Pa, me kjo, këtë patosha. Këtë në gjarë që ka loja e tijel. Shumë e bukur, shumë... Po, normal. E futme. Më prenej së reagova, dje se pëse kishte koja, ishë përshë... Që më thonë? Pa mjës edhe mirë bërë, tës... Jo, jo, bërë në shkëqyshëm, jo shumë, jo mirë, po s'kisha, po s'kisha dhe te, që më thonë? U thonë aty,
Thanë, zauru. O zauru kret, më sa mi folje dhe Heidi. Pa. Më mi me folje tjerë për mu se unë vetë, që të thëmë, të thëmë, do më vetëm. Shënjejt atë historisë, nuk shumë. Nuk shumë. Nëse s'ke dash të vazhdosh aty prapa të rinjë. Më s'kam dash, farë, më farë, hiqë, hiqë. A kuptone, marrë vesh. Po ta kishe me meritorën në prapa të rrugën e hapur. A, po, më nda kisha thoni gjë. E vazhdojë, e kuptoj logikën, e kuptoj logikën. E kuptoj logikën. Por që, prapë. Duhet me pasu dhe, duhet mu sëqeru dhe me thonë. Okej, u tha, tani. E, po si ka mundësi më rëdha, disë në diva më rëmë jure, po s'kena marone më rëmë 11-12 të mëdha, s'ka mundësi shanse prajmi të sunës më rëmë një.